Kjo është bleta që unë bëj zakonisht videot, kështu që jeni të njohur me këtë kosherin. Është vendi më i përshtatshëm që unë bëj video sepse kemi një koshere më të lartë edhe mund të filmojmë lehtësisht tjetrën. Tani në katin e dytë e kontrolluam, kemi 3 pjellje të hapura, kemi edhe 5 pjellje të vulosura. Jo plotësisht, por të vulosura. Gati 90%. Gati për të dalë. Tek ajo korniza atje kemi mbretëreshën, ajo korniza është me mjalt. Ktu kishim një kornizë boshe, do vendosim mbretëreshën më një herë. Korniza boshe është kjo këtu. Ky është një përshkrim i shkurtër se çfarë kemi parë deri tani. Pjelljet e vulosura, 5 pjelljet e vulosura do t'i lëm në katin e dytë, 3 pjelljet e hapura do t'i vendosim në katin e parë. Arsyeja është e thjeshtë sepse vezët deri në 3 ditë në katin e dytë pa prezencën e mbretëreshës ato i heqin, i pastrojnë. Prandaj, do vendosim pjelljet e hapura. Njëkohësisht edhe pjelljet e mbyllura duke dalur, krijohet hapësirë për të depozituar mjaltin. Në këtë moment ne duam ta frenojmë në maksimum pjelljen e mbretëreshës, nuk ka shenja rojitje e fare kjo koshere. Është shumë e qetë. Edhe me ditën e vazhdim presim që të kemi prurje të shumta të nektarit. Duhet ju tregoj mamën, Ernika. Nuk e di që ose arrini të shikoni, e zez, ka hedhur dhe vez, e se po thuj se gjitha me mjalt kjo korniza, dhe pjesën e poshtme ka mbushur me vez. Do ta lëm të vulosi pjelljen dhe do ta ngjisim lart edhe këtë kornizë me mjalt. Kjo është Karnika, nga kjo kam 5 kam mamën dhe 5 motrat e saj. Janë shumë pjellore edhe kanë një prodhim mbi mesatare. Këtë do të lem në ansore, shumicën 80% e kornizës është me mjalt, ka vizë, edhe në qofë sa jo nuk do arriti t'i ngrohi, do t'i pastroj. Kjo është kornizë boshe, ka hedhur pak, ka pas më shumë mjalt, por nga ditët e ftohta që kanë kaluar, ka shumë pak. Edhe kjo është kornizë që ka shumë mjalt, nga katë e dytë, edhe në pjesën e mesit ka hedhur vezë. Kështu që dhe këte, do të vendosim njëherë që ato të dyja do t'i vullosin ato pjelljet, një pjesë të mjaltit leta mund t'a ngrej dhe në katin e dytë, ku do t'ka në shumë hapësirë, për të zgjuar pjelljet. Njëherë që ato i vullosin, ne ngrem të gjithë kornizën në katin e dytë edhe vendosim në katin e parë një kornizë boshe. Kjo është kornizë e re që ne kemi vendosur. Ka hedhur pak pjellje, por tani është poshtë, kështu që do të lëm aty ku është. Kornizat e reja i duam gjithmonë në katin e parë, në mënyrë që mbretërish që të bëjmë riciklimin e kornizave, të kemi kornizat sa më të reja për lëshimin e vezve, dhe mbretëresha të ketë pak hapësirë për pjellje. Kjo është kornizë ku ka dalë, ka lindur e gjithë bleta, edhe mbretëresha nuk ka lëshuar vezë, kështu që do ta ngjisim për momentin e katën e dytë.
avec eux, c'est déjà fait, mais puis il y a pas rapport avec vous l'autre. Avec eux, je connais les qui ont fait une carte de deux, il y a un par. Et dans toute la pièce riche, dans la pièce un peu par, mais quand le choix le vise, c'est par. Anis, si e kemi ndërtuar kushërin, po thuaj se kur ishëm hapur, sigurisht dhe asarohet pak teta. Tani, kemi ndërtuar. Tu kemi 4 korniza me pjellje të hapur, me pjellje të re, dhe më thënë. Këtu kemi pjesërisht e dal, pa larva pa vez, këtu kornizë e re pa larva pa... një pjesë të pjellje mbyllur, pa larva pa vez, edhe këto me nga një pjesë të vogël pjellje të mbyllur. E kemi spostuar të gjithë larvat e vezet në njërin krah, edhe mbretëresha do ta marri rall ta plotësoj të gjithë katin e parë me pjellje duke dal edhe duke shtruar vetë. Vendosim një karakon. Kati dytë ku gjerën. Ka konsumuar shumë këto ditë e ftohta, por gjithsesi ka rezerva. Okej. Okay. Atëherë, këtu du të kemi 6 pjellje, diku 6 pjellje të vullosura, por është kishim 4 të hapura, mund të themi 3-4 gjysma, nga 13-13 pjellje të plota. Shilitat i kemi vendosë 2 herë, çdo 10 ditë. Ja po ja tregoj shpejt për nizet e vullosura, sepse ka shumë minuta e hapur edhe filloj të acerot pak. Nuk e di sa duken. 3 kurniza të vullosura. 4. Kjo du tjetë bosh. 6 pjellje në katën e dytë. 4 kjo, pak pjellje. E vjen dalë. Pak të më punoj që nga dalë, arsye vetme është që nuk dua të dëmtoj asnjë bletë,
Alors c'est quoi l'image de professeur dit moi pour on donne le maximum mos de stup à sien blé. Kjo është me mjalt. Kjo është me mjalt. Kjo ishte boshe. Kjo është mjalt. Kjo ishte, paka shumë. Ajo që puna që do bëjmë sot. Qo se do kem diçka tjetër për t'u treguar, do ja u tregoj. Tani, kjo bleta ka 2 gjysmë kati. Është një nga bletet më të mira të parkut. Do shikojmë dhe 2 gjysmët e katit nga dalë. Në katin e parë ka 9 pjellje. Vendosëm një kornizë boshe të pandërtuar. Kjo është kornisa e 10, ka polen, pjellje dalë, ka pak nektar. Do t'a heqim edhe do ja dhurojmë një kolonie tjetër. Gjysëm kati i parë e mbulova, e kam kontrolluar gjithsesi. Kam kontrolluar 4-5 kornisa derisa gjeta mbretëreshën. Mbretëreshën e vendosa në katin poshtë. Tu vendosa një kornisë tjetër boshe. Tani praktikisht këto kornisat e gjysëm katit unë i vendosa pak keq edhe ka bërë me pjellje maskullore shumë. Me shumë pjellje maskullore. Ka vendosë edhe femërore, por shumica janë pjellje maskullore. Kornisë re. E ka lësh mbushur të gjithë me vezë. Nga jo anë, nga kjo anë. Jo. Shri kam bërë unë kornizat e sipër me. Një të ndërftuar, një të pëndërftuar. Ja dhe kjo. E ka bërë me pjedhje maskullore. Tani sot i vendosëm diafragmën. Kjo është bletë super e fuqishme. Edhe gjysmë katin e tretë ka pothuajse plot me bletë. Edhe këtu ka filluar ta prek. 2, 4, 6, 8, 10. Për momentin do t'i lëm kështu. Në gjeshura sa po të shojmë kje ka prurin e këtari do t'i largujem. Gj
que ça me casse les doutes. Kjo kolonikja se kemi prurje shumë shpejt dhe marri një kat tjetër edhe kjo e mjalt super në ndërtime sipër për një zëre edhe kjo ansorja me mjalt. Përshëndetje të gjithve. Do bëjmë një video të shpejt se si e përmirësojmë ne cilësinë e mamave. Para dy ditësh kemi bërë transferimin e larvave dhe më falni se jam me një dorë po doja që të regoja larvat. Kjo është bosh. Okej. Kemi 24. Kemi vetëm 2, 3, të kërën 4. Okej, 4. Vetëm 4 qelizë nuk i kanë kapur. Të kurniza në koshiren tjetër kishin kapur më pak akoma. Po gjithsesi ne nuk ne kemi futur gjithsej 72 qeliza. Ne nuk na duen 72 qeliza, por na duen rreth 30-35. Sepse aqë kemi kapacitetin për të prodhuar mëma, aqë nukleus e kemi. Qëfar të bëjmë në këtë rast? Do heqim në disa prej qelizave, në gjysmat e qelizave, do t'i heqim larvat. Do bëjmë një përzgjedhje të kujdesshme, do heqim gjithmonë larvat në mosh më të madhe. Pra, nga 20 qeliza që janë këtu, 10 qelizave do ju heqim larvat, do mbetën me 10. Ato do t'a transferojnë qumshtin e mbledhur të këto qeliza, do të transferojnë të qelizat me larvat e mbetura dhe mëma do dalin shumë herë më të mira dhe shumë herë më të fuqishme. Ju a rekomandoj, ta bëni dhe ju, është kërkon pak punë, praktikisht unë duhet të vija nesër dhe ta bëja këtë proces, por nesër nuk mundem, kështu që kam ardhur pas 28 orve për të bërë diçka të tillë. Po e mbyll videon, sepse nuk dua ta mbaj shumë jashtë kosheres këtë kurnisë.